Britney Spears në spitali, dashuri shpjegon, aksidenti duke bërë atë që do më shumë. Këngëtarja Britney Spears theu kyçin e këmbës teksa po kërcente, duke bërë që të përfundojë në spital. Lajmin e dha nëpërmjet një postimi në Instagram i dashurit saj Sam Asghari. Ai tregoi se gjithçka ndodhi teksa këngëtarja po bënte atë që di të bëjë më mirë. Kur thyen diçka tenton të shërohesh më fort, sidomos nëse je dashura ime. Luanesha ime theu kockën e kyçit të këmbës duke bërë atë që do më shumë, kërcimin. Uroj shërimin më të mirë në mënyrën që të hidhet vrapoj dhe kërcej sërish, tha këngëtari.